Skema e pensioneve është përmirësuar vitin e kaluar, ku 27.500 punonjës u shtuan në pagesat e sigurimeve shoqërore. Me këtë shtesë, tregu i punës në Shqipëri ka 783.000 individ që paguajnë kontribute. E ndarë si pas subjekteve peshën më të madhe, me afro 28% e zënë kontributet nga subjektet private dhe 17% institucionit bugjetore. Pjesa tjetër janë të regjistruar si të vetë punësuar në bujqësi dhe sektor të tjerë. Vitin e kaluar, ndikimin më të madhe në numrin e shtuar të kontribuesve e zënë fermerët dhe subjektet private me gati 23.000 individ. Këto zhvillime bashkë me rritjen e pagës minimale dhe maksimale, mbi të cilën paguhen detyrimet, kanë ndikuar dhe në vjeljen e më shumë të ardhurave nga skema e sigurimeve shoqërore, duke ulur deficitin. Konkretisht, të ardhurat nga kontributet e drejtpërdrejta janë rritur me 19 miliard lek, ndërsa në total janë arkëtuar afro 123 miliard lek. Subvencioni i skemës nga buxheti i shtetit në vitin 2023 regjistrohet në 15 miliard lek me një ulje 8 miliard.